I nderuar, Edi Rama, si që thatë ju vetë, narrativën e tij e bazoi, fund e krye mbi manipulimin dhe mashtrimin. Ai mori një video të regjistruar nga i tashmë i ndjeri Dritan Prifti, tek bisedonte me ish zëvendës kryeministrin Ilir Meta, ku ky fundit i thoshte se kompania e Ymer Toles i shkruan atij se dëmi i krijuar nga mosbatimi i vendimit të gjykatës nga ministri Prifti për nërmarrjen e tij, dëmi i mosbatimit vendim për nërmarrjen e tij, vendim gjykate, është 700.000 euro. Dhe këtë fjalë 700.000 euro Edi Rama me Filip Çakullin e manipuluan me prej edhe ngjit të regjistrimit dhe e paraqiten sikur i fliste për një rishfet që s'të ndodhi kurrë. Kurse sot 700.000 euro janë mira herë më shumë të vjedhura, të dokumentuara, me dokumenta zyrtare, me firma, me vula nga Edi Rama, ministrat e tij, familjarët e tij. Ndaj dhe është, por mbi të gjitha, zgjedhjet e 2009-s, sipas OSBE-Odirit, ishin zgjedhjet që plotësuan kriteret kryesore të OSBE-Odirit të zgjedhjeve të drejta. Pra, ishin zgjedhjet në të cilat ju dhanë shqiptarëve qeveri legjitime, kurse zgjedhjet e vitit 11 maj 2025 ishin një farsë e vërtet elektorale. Të gjitha këto përbëjnë motive ligjore kombëtare dhe ndërkombëtare që opozita shqiptare të mobilizohet me gjithë forcën për rrëzimin dhe largimin e këtij pushteti, krijimin e një qeverie teknike dhe zhvillimin e zgjedhjeve të reja.